Edhe këtu në Vorë, edhe pse rezultati i numrimit elektronik duhet të kishte dalë që mbrëm dhe ky është qëndrimi ynë, besoj ky është qëndrimi juaj që keni pritur për këtë rezultat. Ne investuam në numrimin elektronik për Vorë dhe njësinë 10, pikërisht për të dhënë rezultatin, për të vazhduar traditën e pasqyrimit të rezultateve në kohë reale, ku Bashkia e Vorës do kishte qenë bashkia e parë që do shpallte fitoren e thellë për Partinë Socialiste, siç edhe rezulton nga ky numrim sot. Partia Socialiste ka fituar në Vorë ashtu siç pritej, me një diferencë të thellë, për shkak të punëve të mira që ne kemi bërë këtu, jo vetëm rindërtimit, por edhe projektet e tjera të zhvillimit të Vorës dhe të infrastrukturës, për shkak të punës të madhe në terren, Partisë Socialiste e cila është shumë pranë qytetarëve çdo ditë vitit, jo vetëm në muajin e zgjedhjeve dhe ky rezultat reflekton këtë besim të madh që Vora, qarku i Tiranës dhe gjithë Shqipëria i ka dhënë Edi Ramës dhe Partisë Socialiste. Juve ju falenderoj shumë për këtë qëndrim këtu. Pse mendoni që po vonohet rezultati? Pse nuk ka dalë ende procesi? Jo, është procesi teknik i përcjelljes së rezultateve, ne sapo e morëm rezultatin tonë, i cili u përcoll te KQZ-ja dhe i takon Komisionit Qendror të Zgjedhjeve të shpallë zyrtarisht rezultatin në Vorë për shkak të asaj që quhej numërimi elektronik, po në fakt nuk përfundoi në një numërim elektronik siç duhet. Pas rezultatit që ju kanë dhënë juve, sa vota ka grumbulluar Partia Socialiste? Kemi një diferencë shumë të thellë, edhe pse kanë votuar më pak në Bashkinë e Vorës, Partia Socialiste ka një rritje në përqindje nga 2021 dhe partia ka një rënie serioze si në të gjithë Shqipërinë dhe diferenca është thelluar me Partinë Socialiste. Mungesa e kundërshtarëve tuaj. Unë uroj të gjithë ekipin tonë të Partisë Socialiste të Vorës, uroj të gjithë qytetarët e Vorës, faleminderit për mbështetjen dhe ne do ta kthejmë me punë. Mungesa e kundërshtarëve tuaj në këtë proces tregon që pranojnë humbjen apo diçka tjetër? Mungesa e tyre gjatë ditës sotme tregon që edhe konflikti i stisur i djeshëm nuk kishte as vërtetësi, as kishte bazë, po ishte aty thjesht për të prodhuar zhurmën e radhës për shkak të dijenisë së tyre të plotë se ç'rezultat të dobët do merrnin në Vorë. Ata asnjëherë nuk i kanë kthyer sytë nga Vora kur kanë kaluar këtej, Kanë ardhur vetëm dje për të bërë sherrnajën e radhës dhe përgjigjen e morën. Do ta merrnin dje nga numërimi elektronik e morën sot. A ishte i pritshëm ky rezultat për ju nga Vora? Absolutisht po, për të gjitha arsyet që unë ju rendita. Faleminderit shumë edhe suksese të gjithëve. Mund na thoni edhe një përllogaritje sa i përket mandateve në Tiranë, sa mund të arrijë Partia Socialiste përderisa deri në këtë moment kemi një numër që është bërë publik nga ana e KQZ-së për shkak se jemi në proces numërimi. Ne e kemi shpallur synimin tonë, 20 mandate në qarkun e Tiranës. Uroj shumë që ky vullnet i shprehur i qytetarëve të lexohet në kutitë e numërimit për Partinë Socialiste, për Shqipërinë 2030 në Bashkimin Europian, për Shqipërinë Europiane të zhvilluar dhe siç e duam ne, siç e kemi menduar dhe siç po punojmë për ta realizuar. Faleminderit shumë.